Kandidati i mazhorancës për bashkinë e Tiranës, Erion Veliaj, zhvilloi një takim këtë pasdite me të rinj 18 vjeçar, të cilët votojnë për herë të parë këto zgjedhje. Gjatë takimit, Veliaj ka shpalosur disa nga pikat e programit të tij, të cilat do të zbatohen nëse ai vjen në krye të bashkisë. Do themelojmë Këshillin e Rinisë për qytetin e Tiranës. Pika e dytë e kontratës është që të kemi një buxhet për rinin. Pika e tretë është karta e të rinjve dhe studentëve. Pika e katërt e kontratës është që t'i kthejmë shkollat në qendra komunitare. Pika e pestë, për herë të parë ne do të kemi një iniciativë në bashki për gjithë sipërmarrësit të rinj që duan të fillojnë një biznes vet dhe duan të kenë nga bashkia. Pika e gjashtë, siguria në shkollë. Pika e shtatë, inkubatorët e biznesit. Pika e tetë, ne do të rikthejmë Tiranë ekipet sportive të çdo shkolle dhe të çdo universiteti dhe do të rikthejmë kampionatet mes shkollave. Pika e nëntë e kontratës është për të vazhduar procesin që nisëm me qendrat rinore në Tiranë. Pika e 10 edhe e fundit për të rikthyer të famshmin Rinfest. Ndërka gjatë paradites, Erion Veliaj zhvilloi sot një takim me përfaqësues të komunitetit të artistëve në kryeqytet. Gjatë fjalës së tij, kandidati Veliaj u shpreh se Teatri Metropolit nuk do të jetë më një çerdhe ku punsohen militantët e partisë, por një vend ku mblidhen artistët e vërtet. Unë besoj që kjo është një fushat, ku si që keni vënë re, po promovojmë një kultur ku dikush që është i talentuar, dikush që është i aftë, dikush që ka merit, pavarësisht si e ka mbiemrin, pavarësisht se mund të vi nga familja askushit, të ketë të njëjtin shans për të qenë i suksesshëm në qytetin ton, si dikush tjetër që vjen nga një tradit, ose nga një legasi, ose nga një familje e njohur. Gjithashtu, kandidati Veliaj e vuri theksin edhe në shpërndarjen e drejtë të buxhetit të bashkisë, parashikuar për artin dhe kulturën në kryeqytet, si dhe në vendin në dispozicion të artit dhe të objekteve të tjera shtetërore që aktualisht nuk funksionojnë as pak.